Pra ky është tregu si fakti që qeveria është përpjekur në maksimum e sajt mundshëm për shfrytëzuar burimet e veta të brendshme, por mos shtuar kostot e buxhetit të shtetit me importin i cili ne e tham tash, mos i futemi se çfarë çmime shka dhe çfarë rritje shka. Po me këtë gjendje ne do kemë mundësi për të prodhuar. Jo, do kemi se është fjerzë, vetëm kalle, ca hidrozetale të tjera, plus që do marrim import pra se sigurisht pra do shkojmë tek ai çmimi i kripur. Patjetër. Po. Edhe më i kripur. Kishim mundësi, kishim mundësi të shkonim më përpara, ta hanim më keq përpara, tani e ka administruar në këtë mënyrë që është më eficiente. Tani shkojmë ke naftë. Po. Dhe shkojmë ke kjo kakofonia argumenteve që e bën prapë opozitën të ri aty në opozitë siç është. Dhe mos binda skën me këto historitë me këto populizme që janë as profesionale, dhe as nuk i shoqëbejnë as opozitës as qytetarëve. Tani, kjo historia e naftës thuhet që në Maqedoni dhe Malzi është më lirë se sa në Shqipëri, nuk është vërtet fare. Ne kemi një sistem tjetër taksimi me ata. Ne marrim taksën për çdo litër naftë. Pra kush fut naftë në makinë, paguon gjithë numrin e taksave që përmendi Gerdi në mënyrë të saktë. Po. Dhe paguën për çdo litër që furnizohesh të naftës. Ndërkohë, Maqedonia dhe Malizi ka një sistem tjetër taksimi, siç e kishim ne dikur, për shembull taksën e çarkullimit, ne na e merrnim çdo vit. Po. Pra e merrdi fikse, e merrnim çdo vit, e përdore makinën, se përdore makinën, e ke në punë makinën, se ke punë makinën, në momentin që ti e merrsh. Sot shteti nuk ta merr kështu, ta merr në litër naftë. Në litër, po. Dhe nëse ti konsumon naftë, ti e merr ta merr atë taksën. Nëse konsumon naftë, sigurisht s'ta merr taksën e çarkullimit. Dhe prandaj është më shtrejt në raport me vendet fqinje, por ndërkohë sipas ekonomistëve rezulton që ata kanë më shtrejt në total sesa ne. Pra duke llogarit taksat ashtu siç i bëjnë ata. Nga ana tjetër, ka një kontradiktë shumë të madhe në këtë historinë e faktit që thot fiton shteti. Ç'ka do të thonë kjo fiton shteti? Se kjo është e çuditshme fare, por mos më thonë. Po ja ku je? Po kjo këtë ishte. Apo flisi për taksën e. Nuk po flas për numra, po flas për logjikën. Për do ndëgjosh me logjikën një herë pas 90 lekë. Do vim aty, po të logjikën. Të thuash që fiton shteti, kjo është mënduri. Shteti nuk fiton kurrë asgjë.